Rethinatyugore të Beirutit një pasion i grupit militant Hezbollah, zakonisht janë të mbushura me jetë, por të mërkurën rrugët ishin bosh dhe të mbushura vetëm me rënoja dhe ndërtesat të digura, pas bombardimeve izraelite dhe urdrave të evakuimit. Fotografët e AFP pan tym të dendur të ngrien nga ndërtesat e goditura nga raketat gjatë natës, ndërsa të rinj me motocikleta esnin më shpejtësi për gjatë rrugëve kryesisht të zbrasta, ndërsa pjesa tjetër e banorëve rëmbyen ai sa mundën nga shtëpitë e tyre dhe u larguan me shpejtësi. Muhammed Sheaito, 31 vjeç, një nga të paktit që nuk u largua, tha se gjatë natës toka u drodh dhe qielli u ndriçua nga forca e goditjeve të raketave. Zona është bërë një qytet fantazm, ta shoferi taksis i cili ka dërguar prindrit e tij, motrën dhe fëmijën e saj, të zhvendosur tashmë nga bombardimet izraelite në Libanin Jugor, në një vend tjetër të sigurt. Një zonë me bloqe të mbushura plot banesa, dyqane dhe biznese në periferitë jugore të Beirutit u rafshua komplet. Izraeli thot se po synon vende që i përkasin grupit militant të mbështetur nga Irani, i cili u themeluaj gjatë luftës civile libaneze, pasi Izraeli rrethoi qytetin në vitin 1982, një seri sulmesh izraelite javën e kaluar goditën periferitë jugore, përpara se një sulm masiv të premten të vriste shefin e Hezbollahut, Hasan Nasrallah.